Ushtria e Ukrainës tha mbrëmjen e të shtunës se situata në lindje dhe në jug të vendit mbetet e vështirë, duke përmendur sulmet e shpeshta ajrore dhe ato me raketa ruse, në ditën kur Ukraina shënoi përvjetorin e parë të çlirimit të qytetit strategjik të Hersonit. Të shtunën vonë u raportua po ashtu se forcat ukrainase çliruan fshatin Topoli në rajonin e Harkivit, rreth 5 kilometra larg kufirit rus. Shtabi i përgjithshëm i ushtrisë së Ukrainës tha se forcat ruse kryen 41 sulme ajrore dhe hodhën 44 raketa të shtunën kundër pozicioneve të trupave ukrainase dhe zonave të populluara, duke goditur ndërtesa banimi dhe zonat infrastrukturore. Fatkeqësisht ka viktima dhe të plagosur mes civilëve, tha shtabi i përgjithshëm pa dhënë më shumë detaje. Situata operacionale në lindje dhe në jug të Ukrainës mbetet e vështirë, shtoi ushtria. Ajo nënvizoi se gjatë ditës forcat ajrore ukrainase kryen 10 sulme në vendodhjet e personelit, armëve dhe pajisjeve ushtarake të armikut, duke saktësuar se ishte shkatruar dhe një sistem rus raketash kundërajrore S-400. Forcat ajrore ndërkohë lëshuan alarmin për sulme me dron gjatë natës së të shtunës, duke raportuar se forcat mbrojtëse kishin shkatruar dron në rajonet e Dnipropetrovskit, Harkivit, Mikolajivit, Poltavës dhe Kievit. Kryebashkiaku i Kievit, Vitali Klitschko, shkroi në Telegram se sistemet kundërajrore u aktivizuan dhe se civilët ju drejtuan vendstrehimeve. Nuk u raportua për të lënduar. Alarmi u lëshua ndërsa Ukraina po shënonte përvjetorin e parë të çlirimit të Hersonit, qendra e vetme administrative rajonale e rimarrë nga forcat ruse gjatë pushtimit që Moska nisi në shkurt të vitit kaluar.